Rritja e prodhimit të brendshëm bruto në Mbretërinë e Bashkuar gjatë tremujorit të parë të vitit ka rezultuar poshtë objektivave dhe pritshmërive. Në terma tremujorësh, rritja regjistrohet para nivelit në 0.3%, ndërkohë që parashikimet flisnin për një nivel në 0.5%. Kjo e dhënë është edhe indikatori më i rëndësishëm ekonomik përpara zgjedhjeve të përgjithshme, edhe pse sektori i shërbimeve gjatë kësaj periudhe është regjistruar në një rritje prej 0.5%, tre sektorët e tjerë bazë kanë udhëhequr trendin as pak të kënaqshëm. Sektori ndërtimit ka rënë kështu me 1.6%, prodhimi me 0.1%, ndërsa bujqësia me 0.2%. Këto të dhëna japin një goditje të fuqishme kryeministrit aktual David Cameron, që ka vendosur rritjen ekonomike në fokus të fushatës së tij elektorale. Në zgjedhjet e datës 7 maj, kryeministri aktual shpreson të marrë një mandat tjetër qeverisës, duke përdorur pikërisht rritjen ekonomike si asin në nëmëng. Menjëherë pas publikimit të dhënave, paundi britanik ra në nivelin e 1.51 dollarëve. Në një postim në rrjetin social Twitter, David Cameron deklaron se ekonomia vazhdon në rritje, por se rimëkëmbja nuk është e garantuar. Mos e rrezikoni diçka të tillë me Ed Miliband, thekson Cameron. Ekspertët shprehen se këto të dhëna vetëm pak ditë para zgjedhjeve të përgjithshme i kanë dhënë një goditje të fortë koalicionit qeverisës. Pavarësisht këtyre shifrave, projeksioni për një rritje ekonomike në normën e 2.4% gjatë vitit aktual mbetet ende i vlefshëm.